A është i vërtetë që ky, re? Hajde në Petov, ta jap unë lopatën e çoj unë te varri babit, po po sti shiva rob. Ora se me ta shi motrën pjell. Pse share pjell rëpsh? Pse më kish hajt dje? Je veç për reklam, po hajde. çoj Ora unë se te më kish hajt Petov. dje ma hasë të hakaj, Ma bare cilin gris. e ke. Ta po telekomandën Po do pjell. ti pres vesh. Pse shajt dje? Pse kish hajt dje? O Kari, se ki blloku zonin. Ki blloku zonin varikarist. Pse shajt dje? Pse kish hajt dje? Hajde çoj unë te varri babit. Po lene mërë varri, Preva të mërë baba veshte. me vete ty, o Mirë, kar. rob. Hajde. Pse e kish hajt dje, o kar, pse shajte? Pse ti kën zemra rëpshim, nga ana e internetit ti kën zemra, kam për të qi rëp do t'i Ik pres pa se vesh. pa të qi motrën pjellë Hajde. rëp qi se pa të qi familjen. O e pjellë rëp djallë, o qi fsha rëp. Mu tha si je njëri aty me shokë që njëfun po ti qi ke varikarist, më thanë mu kjo e varikarist tha. Të shanë, o këkar. Hajde të çoj pak te Petova te varri babit do të qim. Het qi fsha rëp. Varikarist. Da famë ky varikarist të burë. Varikarsi. Te pejtejt. Hajdi. Ku bëre ti mër varikarist me famë, o varikarist? Kar, po do famë për pëllqimin, ka shaj dje vetë kot. O, çe të bëjmë ty, o kar, o ti guqe, çe të bëjmë bëjmë të kap, shurri.